Përshëndetje, Aida, prej disa minuta është në gjykatën kushtetuese, po zhvillohet procesi i rëndësishëm, fakti pa ditë të bërë nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit ndaj një legjislacioni i cili është në fuqi dhe po zbatohet, është zbatuar ndërkohë nga prokuroria e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit, gjithashtu edhe nga shërbimi i çështjeve brendshme dhe ankesave në policinë e shtetit. Bëhet fjalë për makinën e të vërtetës, njohur ndryshe si poligrafi, aplikuar për herë të parë zyrtarisht në bazë legjislacionit në Shqipëri në përzgjedhjen e drejtuesit të byros kombëtare të hetimit e më pas të agjentëve të BKH-s, 28 agjentëve që tashmë kanë nisur nga detyra dhe ditën e djeshme ata filluan trajnimin dhe në maj nisin me dosjet e krimit e korrupsionit. E sipas Komitetit Shqiptar të Helsinkit, ky legjislacion dhe ky ligj është diskriminues, është në shkelje të drejtave të njerëzit dhe është antikushtetues pasi i gjithë rezultati i poligrafit është sekret dhe nuk i vihet në dispozicion palës së përfshirë, pra një kandidati apo një agjenti. Dhe nga ana tjetër, sipas legjislacionit i humbe drejta për të bërë një ankim pasi ai nuk e di se çfarë rezultati ka nxjerr poligrafi, por nga ana tjetër pak thotë se jo vetëm që e di për shkak se është një tabelë e plot me disa pika, me disa rendite që duhet të kap një kandidat e më pas ai të kualifikohet. Gjithsesi, gjyqtarët kushtetues po dëgjojnë palët, aktualisht po zhvillohet seanca me dyert mbyllur pa praninë e medias për shkak të pandemisë COVID-19, ndërsa Komiteti Shqiptar i Helsinkit kërkon shpalljen antikushtetues të ligjit që ka në fuqi poligrafin apo njohur ndryshe si makina e vërtetës, ndërsa SPAK dhe krejuisa i zoti Arben Kraja kërkon që të mbetet në fuqi për shkak se makina e të vërtetës është një risi, por edhe ka sjell zbulimin e atyre kandidatëve apo atyre që ishin në garë për krejun e byros kombëtare të hetimit me gënjeshtrat të cilat i fshehen ligjit apo nuk u treguan transparent në plotësimin e të dhënave personale. Është një seancë e rëndësishme, në fakt, dhe pritet me interes se çfarë do të vendosë gjykata kushtetuese, por nga ana tjetër është padi e depozituar nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit, i cili është një ndër monitoruesit më të mëdhenj për sa i përket legjislacionit dhe kushtetueshmërisë të ligjeve që krijon Parlamenti Shqiptar. Po ajda. Dhe kush janë argumentet e Komitetit Helsinkit? Argumentat e Komitetit Shqiptar të Helsinkit si palë përfaqësuese e interesit edhe atyre të skualifikuarve tashmë edhe për shkak të makinës së të vërtetës apo testit të poligrafit është se preken të drejtat dhe liritë themelore të njerëzit, nuk i vihet në dispozicion rezultati i poligrafit për të kryer një ankim dhe është nga ana tjetër sekret shtetëror por me padrejt kur dikush vetë përfshihet për të qenë në gardh dhe në këtë moment aty duhet i vihet në dispozicion rezultati, ndërsa SPAK shprehet se jo vetëm nuk shkelën të drejtat e njerëzit, por është një legjislacion i cili ka një shumicë të marrë me votat e Parlamentit Shqiptar, është konsultuar me publikun ndër javë dhe muaj, nga ana tjetër është edhe një standard ndërkombëtar që përdoret, kujtoj këtu që makina e të vërtetës apo testi poligrafit përdoret edhe për zbardhjen e shumë krimeve, por nga ana tjetër edhe për të vetë pastruar struktura siç janë rradhat e policisë së shtetit, shërbimi çështje brendshme dhe ankesave, por edhe për të kualifikuar më korrektit apo ata të cilët nuk kanë asnjë të shkuar me probleme në raport me ligjin apo kontaktet me botën e krimit, siç ishte përzgjedhja e drejtues byros kombëtare të hetimit zonjës Aida Hane e më pas agjentëve plot 28 dhe tashmë pritet të përzgjidhen 32 të tjerët. Po çfarë standardi është ky test? Pra, si është implementuar në vendin tonë ose çfarë mbështetje ka gëzuar? Në fakt ne kemi raportuar edhe më herët kur është prezantuar makina e të vërtetës në ambientin e Ministrisë së Brendshme, janë të trajnuar nga ndërkombëtarët të përdoruesit apo monitoruesit e makinës testi të vërtetës, njohur si poligrafi, është me standarde në fakt mjaft larta, por her pas here ka edhe debat edhe në arenë ndërkombëtare ka debat pasi ka një marsh gabimi makina e të vërtetës, njohur si testi poligrafit, e pikërisht në këtë pikë SPAK thotë që nuk merret për bazë 100% testi poligrafit, por është komplet rezultatet si në garën fizike, në anën profesionale, në anën e sesë që kanë depozituar këta kandidat apo aftësive hetuese që ata kanë dhe më pas bëhet kualifikimi ose skualifikimi nga gara, pra nuk është testi poligrafit ai i cili vendos nëse do të jesh pjesë e një strukture të re siç është Byroja Kombëtare të Hetimit apo jo, ose nga ana tjetër shërbimi që është të brendshme dhe ankesave ku u fut për herë të parë si risi testimi i kandidatëve me këtë pajisje. Mirë, presim ne ndoshta të kemi një tjetër komunikim për të mësuar diçka nëse do të flas dikush ose do të mësojmë të tjera detaje për atë se çfarë do të prodhoi pra kjo seancë sotme. Falenderoj Arsen.